Jeni me edicionin qendror të lajmeve në Ora News. Ja çfarë do ndiqni në vijim, cilat kanë qenë disa nga ngjarjet më kryesore të ditës. PD paralajmëron protesta për incidentin Strazimiri, byroja e parlamentit i ndëshkon të tre deputetët. Mungesa e ambasadorit në Tiranë dhe gjet John Kerry jep alarmin, po dëmtohen interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ministria e Punëve të Jashtme është kundër notës verbale të Shkupit, po largoni vëmendjen nga problemi kryesor. Ministri bojkoton mbledhjen, KLD po pengon punën për të përbaltur institucionin. Kryeministri Rama ka premtuar sot do të rilindin bujqësinë zgjidhje për titujt e pronësisë. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Një ditë pas incidentit të ndodhur dje në parlament me deputetin e Partisë Demokratike Gent Strazimiri, Partia Demokratike sot pasi ka bojkotuar dje punimet e parlamentit, por shqyrton edhe mundësinë e nisjes së protestave nga Durrësi. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka ftuar të gjithë shqiptarët të ngrihen për të ndalur të keqen përpara se ajo të triumfojë. Basha ka thënë se parlamenti është ndëruar në një stret krimit, ndërsa dhuna ka pushtuar sheshet dhe politikën. Incidenti fizik dhe dhuna e pretenduar ndaj deputetit Gent Strazimiri ka bërë që Partia Demokratike t'i rikthehet agjendës së protestave. Ky paralajmërim u bë nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nga kuvendi zgjedhor i PD-s në Durrës, ku ai ftoi gjithë shqiptarët të ngrihen për ta ndalur të keqen para se ajo të triumfojë. Nga realiteti evropian që kishim ndërtuar dhe donin të përparonim, tani duan ta përballin Shqipërinë me realitet oriental sirian. Prandaj tani është koha të reagojmë. Tani është koha të themi ndal skeqes dhe të çohemi të gjithë për ta ndalur atë. Para se e keqja të triumfojë, i përkasim qytetërimit evropian, që nuk mund të përfaqësohet para botës me këtë pakicë mendjesh të smura mesjetare. Ndaj nuk mund dhe nuk duhet ta lejojmë të keqjet ta pushtojnë tashmen, të pushtojnë të ardhmen, të pushtojnë vendin e fëmijëve tanë. Misioni ynë dhe çdo adhetari është ju kthejmë shqiptarëve normalitet. Gjatë fjalës së tij, Basha përsëriti se parlamenti është ndruar në një streh të krimit. Dhuna dhe krimi kanë pushtuar sheshet dhe politikën. 300 ditë më parë, e keqja nisi me rënimin e policisë shtetit. Vazhdoj me rënimin e ekonomisë. Vazhdoj me rënimin dhe kapjen e institucioneve. Me narkotrafikun, me dhunën dhe vulgaritetin kryeministror, me vrasjet mafioze dhe eliminimet e elitës. Si për marse, e keqja nuk po ndalet. 300 ditë që dytë nisi me agresionin e krimit politik kundër opozitës në parlament. Agresionin ndaj fjalës lirë, që është agresion ndaj interesave të shqiptarëve. Prisni se nuk keni para asgjë akoma, paralajmëronte i marri nga foltorja, sepse e dinte destinacionin. E njihte patologjinë e tij, të urrëties, të mlefit ndaj kundërshtarit. Ndërkohë, incidenti një ditë më parë në kuvendi ka kushtuar një javë për jashtim nga punimet e kuvendit deputetit socialist Arben Noka, tre ditë deputetit Pierin Dreu edhe vrejtje për demokratin Gent Strazimiri. Mbledhja e byros është bojkotuar nga Partia Demokratike që e konsideroi vendimin të turpshëm. Një ditë pas incidentit në sallën e parlamentit, byroja ka ndëshkuar tre deputetët, Ndoka, Andreu dhe Strazimirin. Deputeti Arben Ndoka është pezulluar për 7 ditë nga punimit e kuvendit, deputeti Pierin Ndreu 3 ditë, ndërsa për deputetin Gent Strazimiri u mor masa vrejtje për herë të dytë. Opozita nuk mori pjesë në punimet e kësaj byroje, duke qëndruar në vendimin e saj të një ditë më parë në prerje marrëdhënieve parlamentare me mazhorancën. Byroja e kuvendit u mblodh me kërkesë të krye parlamentarit Ilir Meta. Sipas komunikimit zyrtar, kreu i parlamentit mblodhi byron pasi u njoh me informacionin e paraqitur nga Garda e Republikës dhe pamjet filmike të ngjarjes së të entes në parlament. Por në komunikimin për mediat thuhet se Meta e ka konsideruar si të papranueshëm gjuhën e përdorur dhe dhunën që ndodhi në parlament, pasi sipas tij dëmtohet imazhi i kuvendit dhe deputetëve. Prandaj institucioni i kuvendit distancohet nga ky akt i dhunshëm. Meta ftoi të gjithë deputetët që të distancohen nga akte të tilla, duke kërkuar vetëpërmbajtje dhe të ruajnë etikën në ushtrimin e funksionit të tyre. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i Selis Blu. Partia Demokratike e quan si një larë i duar zhvendimin e byros së kuvendit për masën disiplinore të vendosur për deputetët e Partisë Socialiste. Dyshja Rama Meta
Tuhet në njoftim, i ka nosën zyrtarisht deputetit Strazimiri dhe opozitës, duke kërkuar që të heqë dorë nga denoncimet e lidhjes së tyre me krimin dhe futjes së përfaqësuesve të krimit në radhët e deputetëve të shumicës. Një ditë më parë, Edi Rama ju ka nosë zotit Strazimiri me sulmin që urdhëroi ndaj tij. Sot ju ka nosë edhe zyrtarisht përmes Ilir Metës. Partia Demokratike thotë gjithashtu se ky vendim i Byrosë së Kuvendit është një tjetër fakt në vimësi se parlamenti është bërë streh e krimit. Shumë ambasadorë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës mungojnë tashmë prej kohësh në disa shtete strategjike, përfshirë këtu edhe Shqipërinë, dhe ky është një shqetësim për diplomacinë amerikane, kështu shprehur vetë sekretari amerikan i shtetit John Kerry, i cili ka nënvizuar se Shteteve të Bashkuara të Amerikës po shkaktohet një dëm i madh në fushën e diplomacisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shprehen të shqetësuara për mungesën e përfaqësuesit të tyre diplomatik në Shqipëri. Shqetësimi është artikuluar nga sekretari amerikan i shtetit John Kerry, i cili në mënyrë të vazhdueshme ka kërkuar të jepet fund kohëzgjatjes së emërimit të ambasadorëve amerikan në një sër shtetesh, mes tyre edhe Shqipëria. Më tetë Korrik, sekretari i shtetit John Kerry në një shënim të tij për dëmin që po i shkaktohet SBA-s nga mungesa ambasadorëve në shumë vende të botës, shprehet se pa ambasador janë edhe vende strategjike europiane si Hungaria, Turqia, Republika Çeke, Moldavia dhe Shqipëria. Pa autoritetin e një ambasadori, ne nuk mund të merremi plotësisht me zyrtarët e niveleve më të larta në vendet ku vlerat e përbashkëta demokratike janë të kërcënuara, thekson sekretari amerikan i shtetit. Në këtë kuadër, John Kerry kujton se ambasadorët janë në linjën e parë për t'i dhënë hovë shkëmbimeve tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe vendeve ku ata kryen misionin diplomatik. Kerry i kërkon Senatit që për të çdo përkatësie politike të mendojë për të ardhmen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe t'i hapë rrugë emërimit të tyre. 43 ambasadorë të Shteteve të Bashkuara janë bllokuar në Senat nga republikanët e opozitës. Mes tyre është edhe ambasadori i propozuar për në Shqipëri, Donald Lu, i cili do të zëvendësoj Aleksandr Arvizu. Kohët e fundit demokratët që kontrollojnë Senatin i bën një ndryshim historik rregullores së Senatit, sipas të cilës emërimet presidenciale me përjashtim të atyre për në gjykatën e lartë mund të miratohen me shumicën e thjeshtë me 51 vota nga 60 që parashikonin rregullat e mëparshme. Republikanët ishin zotuar se do të bllokonin të gjitha emërimet e reja të presidentit Obama për të bërë trysni administratës të jetë më transparente për ngjarjen e Bengazit, ku nga sulmi ndaj konsullatës amerikane në Libi u vran 4 persona, mes tyre dhe ambasadori amerikan. Emërime si ato ku bën pjesë edhe kandidatura për ambasador në Shqipëri e Lu zakonisht miratohen në Senat me konsensus unanim, pa që nevoja e një vote të regjistruar. Ndërkohë, ndihmës sekretaria amerikane e Shtetit për Europën dhe Azin, Victoria Nuland, do të vizitojë nesër Tiranën. Vizita bëhet në kuadër të një turi ballkanik të zyrtarës amerikane, që nisi sot në Kroaci dhe përfundon në Maqedoni. Gjatë qëndrimit disa orësh në kryeqytetin shqiptar, zyrtarja e Departamentit Amerikan të Shtetit do të pritet në takimet veçanta nga kryetari i Kuvendit Ilir Meta, presidenti Bujar Nishani, kryeministri Rama dhe kreu i opozitës Lulzim Basha. Edhe pse agjenda nuk është bërë ende zyrtare, takimet do të jenë në orët e pasdites. Si gjatë paradites, Njulan do të qëndrojë në Podgoricë të Malit të Zi. Në faqen e Dash, shkruhet se biseda me zyrtarët shqiptar do të përqëndrohet në çështje të ndryshme dypalshe dhe të sigurisë rajonale, por edhe integrimi euroatlantik. Ndërkohë edhe ambasada amerikane në Tiranë ka lajmëruar vizitën e zyrtarës së Departamentit Amerikan të Shtetit, duke shkruar në faqen e Facebookut: "Asistenti e sekretarit të Shtetit për çështjet europiane dhe Euroazin, Victoria Nuland, do të vizitojë Shqipërinë si pjesë e një turi në rajon. Ajo do të takohet me udhëheqësit shqiptar dhe do të diskutojmë mbi çështjet e rëndësishme me të cilat përballen kombetan, partneritetin ton të palëkundur dhe aleancën ton të vazhdueshme", thuhet në njoftimin e ambasadës. Pas Tiranës, Nuland do të vizitojë Kosovën dhe Serbinë për diskutuar për dialogun me spalbe, ndërsa në 14 Korrik, zyrtarja e lartë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të ndalojë në Maqedoninë e trazuar nga protestat e shqiptarëve. Rruga e integrimit të Shkupit në NATO dhe në Bashkimin Evropian do të jetë në fokus të takimeve, por pa lënë jashtë çështjen e përplasjeve etnike, sidomos ngjarjet e ditëve të fundit. Ora News, të parët për lajmin e fundit.
Dhe mbetemi tek zhvillimet në Maqedoni, për fat mirë ka përfunduar e qetë protesta e sot me shqiptarve në Shkup të Maqedonisë. Qindra vet kanë mbushur rrugët e kryeqytetit Maqedonas për të vazhduar kundërshtimin e tyre ndaj vendimit të gjykatës për dënimin me burg të përjetshëm të 6 shqiptarve, por ato nuk janë lejuar që të protestonin përpara gjykatës në fjalë. Ndërkohë Maqedonasit kanë anulluar kundër protestën e tyre për të shmangur ndonjë incident të mundshëm. Qindra qytetarë kanë protestuar në Shkup kundër rastit të quajtur monstra, dënimi 6 shqiptarëve me burg të përjetshëm për vrasjen e 5 shtetasve Maqedonas në Smilkovc, ka revoltuar komunitetin shqiptar i cili prej dhënies së dënimit të deri më sot ka protestuar në disa qytete të ndryshme të vendit. Protesta ishte lajmëruar më herët, ku nuk e munguar dhe mbështetja nga qytetarët kosovarë. Protesta nisi në orën 14 dhe përfundoi vetëm pas pak minutash, pas kërkesave të parashtruara nga protestuesit. Në krye të protestës qëndronin familjarët e 6 shqiptarëve të dënuar me burg të përjetshëm, ndërsa ajo u mbështet gjithsesi nga qindra qytetarë. Mes tyre Zjedin Sela, kryetari i komunës së Strugës, Hysni Shaqiri, ishin kryetari i parlamentit në Shkup, kampioni i Evropës në boks Nuri Seferi, si dhe personalitete të tjera publike. Ata paralajmëruan se do të mbledhen sërish të premte në ardhshme. Protesta ishte qet, ajo zgjeti vetëm pak minuta, ndërsa organizatorët kanë përfitim që protestuesit të rriqen. Policia kishte rrethuar rrugët kryesore dhe ka qëndruar në gatishmëri që në orët e para të mëngjesit të sotëm, ndërsa ministri e Brendshme Jankulovska i bëri thirrje protestuesve të mos ushtrojnë dhunë, të mos shkaktojnë incidente, pasi do të arrestohen dhe do të dënohen nga 3 deri në 5 vjet burg. Forcat e policisë kishin formuar kordone kryesisht në rrugët kryesore, në hyrje dhe në dalje të qyteteve veri perëndimore të Maqedonisë që banohen me shqiptar. Ndërsa askush nuk u lejua gjatë së sotme të kalojë përpara gudinës së qeverisë, përveç policisë dhe medieve. Sipas mediave vendase, shumë aktivistë nga Shqipëria dhe Kosova të organizuar për t'u bashkuar protestave në Shkup janë penguar nga policia të kalojnë kufirin. Disa autobuz janë penguar në kufi dhe janë kthyer pas, ndërsa kontrollet u shtuan ndjeshëm në vend kalimet kufitare në Blat dhe Qafthan. Protesta e sotme ishte e qetë, me protestuesit që mbanin në duar pankarta dhe bënin thirrje stop diskriminimit, UÇK, duam liri, stop drejtësive selektive ndaj shqiptarëve, Shqipëri etnike e të tjerë. Me të njëjtën monedhë është përgjigjur edhe Shqipëria ndaj notës verbale të Shkupit pak ditë më parë, duke thëritur në takim ambasadorin Stojan Karajanov në Ministrinë tonë të Punëve të Jashtme. Nota verbale është një përpjekje për të zhvendosur vëmendjen nga thelbi i çështjes, ndërsa e ka kujtuar ambasadorit Ministria jonë e Punëve të Jashtme se qëndrimi i Shqipërisë është në të njëjtën linjë me qëndrimin e ndërkombëtarëve. Tirana zyrtare ka kthyer me të njëjtin monedh përgjigjen Maqedonisë. Ndërsa Shkupi thirri ambasadorit e Shqipërisë dhe Kosovës për të paraqitur një notë proteste për qëndrimet e tyre në lidhje me protestën e shqiptarëve, Ministria jonë e Jashtme ka thirrur përfaqësuesin diplomatik të Shkupit për ta kundërshtuar notën verbale. Për Ministrinë tonë të Punëve të Jashtme, nota verbale e Maqedonisë është më së shumti një përpjekje për të zhvendosur vëmendjen nga thelbi i çështjes. Jemi të mendimit se shkaqjet e këtyre situatave duhen kërkuar brenda Maqedonisë dhe tek mosbatimi i marrëveshjes së Ohrit. Çdo përpjekje për të kërkuar shkaqe apo faktor të tjerë dhe për më tepër jashtë kufive të Maqedonisë do të ishte jo produktive. Ambasadori Stojan Karajanov i është përcjell pa kënaqësia dhe keqardhje për moskuptimin e mesazheve që kanë transmetuar zyrtarët shqiptar në lidhje me protestat e shqiptarëve në Maqedoni. Deklaratat nuk mund të konsiderohen si ndërhyrje në punët e brendshme të Maqedonisë. Ato përbëjnë një shprehje të natyrshme të shqetësimit për situatën e krijuar dhe njëkohësisht bëjnë thirrje për maturi dhe gjetjen e zgjidhjeve dhe janë në një linjë me faktorin ndërkombëtar. Zyrtarët e Ministrisë sonë të Jashtme kanë ripërsëritur se vetëm zbatimi në frymë dhe në gërmë e marrëveshjes së Ohrit është stylla kurrizore e shtetë ndërtimit demokratik dhe busulla orientuese për të ardhmen euroatlantike të Maqedonisë. Një ditë më parë Ministria e Jashtme Maqedonase kërkoi që Shqipëria dhe Kosova të mos ndërhyjnë në punët e saj të brendshme, referuar qëndrimeve për protestat e shqiptarëve. Ndërkohë vazhdojnë përplasjet edhe me deklarata midis Këshillit lart të Drejtësisë dhe Ministrisë së Drejtësisë. Këshilli i lartë i Drejtësisë ka bërë sot përgjegjës vetë Ministrin e Drejtësisë për shtyrjen e procedimeve disiplinore për tre gjyqtarë, parashikuar për mbledhjen e pasdites së sotme. Zëdhënësi i KLD-së Elis Kuçi ka thënë se mungesa e pajustifikuar e ministrit Naço solli dështimin e shqyrtimeve disiplinore për gjykatësin e Pukës, Shtjefën Leshi dhe gjyqtarët e Elbasanit, Bujar Musta e Ilir Pashaj. Paradoksalisht,
me qëndrimet e tij publike për të zhvilluar në një kohë sa më të shkurtër procedimet disiplinore, ministri i drejtësisë me mungesën e tij në seancë plenare të Këshillit të Lartë të Drejtësisë pamundsoi zhvillimin e procedurës disiplinore për gjyqtarët. Me mungesën e sotme, ministri i drejtësisë tregoi edhe një herë se deklaratat e tij të papërgjeshme të datës 27 maj 2014 në Komisionin e Ligjeve se KLD nuk shqyrton procedimet disiplinore për 700 ditësh, apo se KLD nuk po emëron kryetarët e gjykatave, në fakt qëllim kryesor kishin përbajtjen e këtij institucioni. Nëse ministri do kishte shqetësim mirë funksionimin e pushtetit gjyqësor, ekskluziviteti që ai ka në fillimin e procedimit disiplinor ndaj gjyqtarëve nuk duhet ta shfrytëzohet në standardet të dyfishta dhe për të goditur vetë Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Kjo kompetencë duhet ushtruar nga ministri me transparencë, objektivitet dhe larg çdo lloj dyshimi të arsyeshëm për afera të çdo lloj natyre. Përmbarimi ka hyrë sot me forcë në një banesë në zonën e quajtur Kodra e Diellit në Tiranë me pretendimin për të ekzekutuar një vendim të gjykatës, por familjarët që jetonin në këtë hapësirë thanë se ndërhyrja është e nxituar pasi vetë gjykata nuk ka dhënë akoma një vendim në lidhje me çështjen. Përmbarimi ka hyrë me forcë sot në një banesë në Kodrën e Diellit me pretendimin për të ekzekutuar një vendim gjykate për sekuestron e një kolaterali për një nga bankat e nivelit të dytë në vend, por familjarët rrëzojnë pretendimin e zyrës së përmbarimit duke theksuar se gjykata nuk ka dhënë ende asnjë vendim për këtë çështje. Edhe avokati i familjes ka deklaruar se ndërhyrja e përmbarimit është e nxituar, pasi ende nuk është dhënë një vendim gjykate i formës së prerë për çështjen. Gjithashtu, sipas tij, pala e dëmtuar nuk është njoftuar zyrtarisht për këtë vendim. Pronari i pasurisë tjetër është dënuar në dy momente. E para, pasi vendim e kanë dhënuar pronën e tij duke ecur, duke kaluar, duke i prishur derën, etj. Dhe i kanë hequr të drejtën e gëzimit të pronës së ligjshme. Këtë pretendim kishim ngritur në gjykatë, po nuk pati kohë që të evidentohej në proces gjyqësor. Ky problem pasi këta ekzekutuan zyra përmbarimit, plus të tjerët e ekzekutuan në mënyrë të menjëhershme, në mënyrë trofeshme. Ai sqaron se vetëm një pjesë e shtëpisë është lënë kolateral, ndërkohë që banka në shkelje të ligjit ka shitur në ankande dhe pjesën tjetër të banesës. Është caktuar një ekspert i cili do japi të dhëna të plota për pasurinë 128.7 metra katror që është objekt i ekzekutimit, duke hequr pjesët e shtuara, duke rregulluar dyert se prona sot është e modifikuar. E modifikuar, por e ligjëruar kjo modifikim me një leje legalizimi. Pra ka marrë një titull sot, edhe prona shtesë. Ky ishte konflikt, siç do pretendojmë dhe në gjykat, në farë mënyrë procedura e shitjes në ankande kësaj prone nga ana e zyrës përmbarimore është me tmeta. Sepse ka shitur me një vlerë të saktuar një pronë që ka vlerë shumë të madhe dhe ka evidentuar me shitje një sipërfaqe prone që është realisht shumë e madhe. Ndërkohë që përmbaruesit pretendojnë se janë brenda kornizës ligjore të detyrës së tyre, familjarët akuzojnë zyrën përmbaruese të DR Group duke theksuar se ajo ka kërkuar 150.000 euro për të mos e kryer fare ekzekutimin. Gjithashtu familjarët kanë theksuar se pranë shtëpisë janë parë edhe agjentë të komisariatit nr. 3, të cilët po mbështesin privatisht dhe jashtë juridiksionit ndërhyrjen, pasi kjo zonë është në juridiksionin e komisariatit nr. 1. Sipas tyre, efektivët Mario Manusha dhe Ervis Arapi i kanë bërë presion edhe avokatit, ndërsa kanë goditur dhe i kanë drejtuar armët edhe familjarëve, të cilët nga ana e tyre kanë bërë kallëzim në komisariatin nr. 1. Kryeministri Rama ka akuzuar sot qeverinë e mëparshme se ka penguar zhvillimin e bujqësisë pasi me politikat e varfra ka orientuar fermerin në drejtimin e gabuar deri tani. Ndërsa ka marrë pjesë në çeljen e zyrës së re të zhvillimit bujqësor dhe rural, kreu i qeverisë ka thënë se bujqësia nuk do trajtohet më si një mjet mbijetese, por si një sektor që do t'i shërbejë zhvillimit të vendit. Pavarësisht të gjithë vëmendjes së drejtuar ndaj sektorit bujqësor, përsëri gjendja e tij mbetet e vështirë. Kryeministri Edi Rama në fjalën e mbajtur gjatë përurimit të zyrave të Agjencisë për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural, theksoi se ende situata nuk ka ndryshuar plotësisht, pasi duhet që të kalohet nga bujqësia e mbijetesës në bujqësinë e mirëqenies. Kalimin nga bujqësia e mbijetesës
tek bujësia e krijimit të pensionit. Nga bujësia për marrë frymë, tek bujësia që rrit frymëmarrjen e ekonomisë kombëtare dhe rrit frymëmarrjen e popullit si të tërë. Rama theksoi se sfida më e madhe aktualisht në buqësin shqiptare mbetet formalizimi dhe rajonalizimi. Sfida e radhës që është në proces dhe për cilën ne jemi duke punuar intensivisht në rrëmjet Ministrisë Bujqësisë, është padyshim formalizimi dhe rajonalizimi i bujqësisë. Ndërkohë që premtoi se do të gjendet zgjidhje sa më parë për titujt e pronësisë. Sigurisht që jemi vetëdijshëm për një problem shumë të madh që trashëgojmë që ka të bëjë me titujt e pronësisë dhe me faktin se ende nuk kemi kushtet për tregun e tokës bujqësore. Por nga ana tjetër jemi duke punuar intensivisht që këtij problemi të qasemi në një mënyrë të re. Kreu i mazhorancës nuk ka kursyer edhe akuzat për qeverinë më parshme, sipas të cilit e ka keq orientuar këtë sektor. Në vite kaosi dhe korrupsioni që e kanë çoroditur tërësisht fermerin, duke e bërë të pamundur që të orientohet, duke ndjekur trendet e përcaktuara nga politika qeveritare e zhvillimit. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. Për ta mbyllur këtë edicion informativ, Instituti i Kulinarisë në Ranzi ka diplomuar brezin e 6 nxënësve të këtij instituti në ndryshim nga vitet e tjera, kësaj herë nxënësve do të mundësohet edhe mbështetja me kredi për të hapur edhe bizneset e tyre. Jo vetëm një profesion, por edhe mbështetje për të hapur biznesin e tyre. Kjo është ajo që ofron Instituti i Kulinarisë në Ranzi, i cili diplomoi brezin e 6 nxënësve. Këtë vit, kjo shkollë ka nisur bashkëpunimin me bankën Veneto, e cila do të mbështesë nxënësit me kredi të buta për të ndihmuar në hapjen e biznesit të tyre. Iniciativë që u përshëndet nga presidenti i kompanisë në Ranzi, Nikolaj në Ranzi, dhe drejtori i përgjithshëm i Veneto Bank, Daniele Skavoçi. Veneto Banka do të bëj suportin e gjithë pasiqerve, prodhuesve të bukës, kuzhinjerëve dhe gjithë specialistëve të tjerë të kulinarisë me kredi të buta për të ndihmuar ata në çeljen e bizneseve të tyre. Ne si drejtues të Institutit Kulinar në Ranzi premtojmë si domosdoshmëri e tregut shqiptar këtë vit shkollor dhe në vazhdim Institutin Kulinar në Ranzi ta kthejmë në një qendër të madhe të arsimit profesional. Dhe për çavarit të manka, akompanjera la kreshita. Veneto Bank do të shoqëroj specializimin profesional të këtyre të rinjve për të ardhmen e tyre profesionale dhe si përmarse, dhe do të shoqëroj rritje në vëndit sepse firma në Ranzi jep një kontribut të madhë në arsimimin profesional. Me një histori 10 vjeçare, kulinari në Ranzi është një nga shtyllat e arsimimit profesional në Shqipëri. Ky ka qenë informacioni fundit për këtë edicion që ndron lajmesh, por ju mund të informoheni në çdo kohë. Mjafton të vizitoni faqen tonë të internetit në adresën e përhershme oranews.tv, lexoni ora online me të rejat më të fundit e ndiqni aty edhe programet tona të drejtë për drejta. Natën e mirë.